Përpjekja e dëshpëruar e njeriu të vënë poshtë nga padrejtësia, ajo që detyron atë të ndërmarë akte të tilla sublime, vetflijimi. Sepse nëse ti mendon të vetflijimi, më pas çdo tjetër nuk ka sens, sepse ti nuk do të jesh më. Por presioni që vjen nga padrejtësia që të ka rënduar është kaq i madh në psikikën, në logjikën e tij, saqë ai vendoset vetflijohet me vullnet plot. Tani, ajo që ka ndodhur këtu në Shqipëri është një, si që përmendet e ti, është një masakër humane. Është një, përmendet e quaj krim kundër shoqërisë. Nuk e di, nuk ka, ky është viktima e parë, ndoshta mund të kemi pasur tjerë, por nuk e dim publikisht, por ky është viktima e parë, ndoshta po kthehet në një krim kundër njerëzimit. Një grup i strukturuar kriminal që e ka fillesën tek majat e shtetit, e që mbaron tek ca bashibozuk përmbarus e ca hajdut me kompani mikrokredish të cilët janë krijuar që në fillim me targetin e qartë të pastër që do të vjedhin parat, do të vjedhin nga xhepat e qytetarëve më të dobët të këtij vendi. Parat të cilat do të kthejnë ato në miliarder, jo thjesht milioner, po miliarder. Edhe në zotin, në rastin e zotërisë në fjalë, unë pash me shumë shqetësim pas gjithë skemën, më kupton. Tani CMA-ja çka kishte bërë? Po i merrte atij një shtëpi që kushtonte diku tek rreth 50.000 euro për një borxh të mbartur detyruar, për një detyrim të mbartur diku tek rreth 4.500.000 lekë të vjetra. Një borxh të vogël. I cili ishte krijuar nga një borxh 700.000 lekë të vjetra. Tani kjo nuk është zhvatje. Kjo është grabitje me dhunë.